Projekt drafti që po përgatitet nga kshili bashkjak dhe administrata bashkjak e tiranës ka të bëj pikërisht me rritjen e masës së kompensimit, Por banorët që preken nga projektin dërtimit o të bulevardit të ri, këj projekt draft do të paracitet për shqyrtim dhe miratim në qeverin qëndrore. Më heret për rreth 80 familjet e prekura nga projekti ri është atribuar një fond për 160 milion lekësh për njëse e shpronsimeve në këto zonë, por këj fond nuk është miratuar nga kshili bashkiak, pasi duhet gjetur një zgjidi e pranueshme për të gjithë banore të cilët, Pak nësit e tyre i kanë shprejur edhe manë të protestave para dyrve të bashkis. Ky projekt draft duhet të miratohet nga qeveria pasi nuk është në kompetencen e qeveris vendore cila nuk mund të ndalë në bivendimin e kshilit të ministrave i cili përcakton qartë se sa para u duhet dhënë në banorve të shpronsuar si pas zonave dhe si pas vlerësimi që bën zyre registrimit të pasurive. Në lidhje me këtë qështje, në nënkretari bashkis e në bozdo është shpreur se kemi përcaktuar që në vitin tjetër do të verifikohet shumë shpejt në projekt bugjetin e vitit 2014. Ne të kemi një shumë ofro 700 milion lekë vetëm për fondin e shpronësimeve. Ju sigrojë së është një shumë, shumë herë më e madhe se qfar kjoj aparat bashkje ka paguar ndo dhe kush është i shqetsuar me të drejt për një planifikim të mirë të procesit të shpronësimeve, do të gjej platformën e ti të flasë për këtë proces në konë kur ne do të pareqesim projekt bugjetin e vitit 2014 bashkë me të gjithë shpenzimet e tjera se si janë alokuar vetëm atër mund të flitet në terma real për këtë gjë. Si pas ti, pushteti vendori ka udhëzuar banorët të drejtojnë sistemi gjysor, gjukata si vetëmi instrument që mund të diktoj një tjetër qmim në kushtet kur vendimi i kshilit të ministrave dhe metodologjia e përcaktuar i ka shumë të qarta të shmimet. Vecë këti projekt drafti, ekspert e ekonomisë antarë të kshilit bashkijak paracesin edhe një alternativ tjetër si përfitimi banesos për pronare dhe favorizime në indeksin e zhvillimeve të zonës, me qëllim arritjen në një kompromisi me banorët e prekur nga projekti bulevardit të ri dhe nisjen e këti projekti madhor brënda aktiviti. Një tjetër form alternative është edhe diskutimi me zhvilluesit e pronës në ato zonë në lidhje me pritëshmërit e tyre nga qeveria vendore në mënyrë që të ofrojnë mundësi banese për të shpronsuarit.